Ish-krye inspektori mbrojtjes së territorit në Elbasan, Mario Qosja, u arrestua nga policia me akuzën e shpërdorimit të detyrës. 38-vjeçari dyshohet se favorizoi një ndërtim pa leje në zonën e Lixhave. Nën akuzë u vendos edhe inspektori Albanian Zabeli, I cili po hetohet në gjendje të lirë, ndërsa u arrestua pronari që po ndërtonte objektin, 50-vjeçari Ndriçim Kuqja. Sipas policisë, mendohet se dy zyrtarë të inspektoriatit të mbrojtjes së territorit kishin lejuar të kryeshin punime kundrejt rushfetit.